Shqipëria ka shpallur shpronësimin e Sarajeve të njohura si të Totanëve dhe Libovitëve. Me kërkesë së Bashkisë së Tiranës, Agjencia e Shpronësimeve ka prolllogaritur se trashëgimtarët do të marrin si kompensim një total prej 684 milion lekësh të rinj. Viti ri shkollor do të nisë dy javë më vonë nga sa ishte planifikuar. Ministri i Arsimit Evis Kushi bëri ditur shtyrën e tij për më datën 27 shtator. Por shkollat do të jenë të hapura prej 1 shtatorit dhe nxënësit mund të marrin mësime plotësuese sipas dëshirës. Gjykata e Tiranës ka urdhëruar lirimin e një egjiptiani që ishte arrestuar në Rinas për vrasjen e një personi në vendin e tij, i shpallur në kërkim ndërkombëtar Mohamed Ragao, arrestuar në Rinas në maj të këtij viti. Autoritetet shqiptare kanë refuzuar të ekstradojnë 50 vjeçarin pas përgjigjes negative nga pala egjiptiane të garancisë së kërkuar për jetën e tij. Në ditën e 5 të sundimit nga talebanët Afganistani po përjeton një situatë dramatike, grupet militante islamike kanë nisur kontrollet der më der për të gjetur të gjithë personat, të cilët kanë bashkëpunuar me forcat ushtarake amerikane dhe ato të NATO-s. Ndërsa në aeroportin e Kabulit janë 10.000 afganët që presin për të larguar nga vendi. Primështaku sjell për lexuesin veprën një letërsi tjetër, libri pasqyron disidencën shqiptare në letra shqipe gjatë periudhës së diktaturës. Autori ka analizuar Zev Zorbën, Lec Shllakun dhe Frederik Reshpjen, të cilët shkruan në diktaturë pas ndonjë perspektivë, ndërsa thotë se ata janë ende të dënuar me heshtje.